ishte edhe atit e vendi kam bërë atë që kam bërë. Kuptoj që la zotorti më të fjallë. Ja sot e koalizur jam thirur në polici sot. Kjo është thirur? Sot jam thirur në polici. Për deklaruar. Po shtrojt presion? Po. Shtrojt presion, po. Shtrojt presion. Po thëmë, po putoj policis, përse thirëm, kam kapur kamerë po thamë ati ku vetë në protest. E shë të dajnë e protestojit. Ne nuk thyem, nuk bëm asnjë gjë. Ne protestojmë në mënyrë personale. Ne nuk dizem në mënyrë personale, mund të protestosh kudo, në çdo vend. Përveç në një vend që është në vend publik mund të protestosh kudo. Jo në pronësi të tjetrit. Ne nuk ishim, ishim në rruga është pronësia jonë, është tërë popullit. Prandaj ne atje ku mund të protestojmë tjetër. Nuk e di. Janë shumë vështirë gjëra. Fëmijët tani janë këtu nga mosha 2 vjeç deri në moshën tru janë tërë me azm. Kam marrë